E, po ti që gjë sekondo Fabio, që më fundi mos bllokohet, ti që fotografit ati une, Pa merak, që i kam unë ato fotografi, që. Po. O bro, çoj fotografit ku ke qenë vra. Po Kene pra, ato foto në duhen, gjë. a kupton. Nesër, nesër. Kam aty. o. Okej, emër mbi emër. Okej, kur të shtë po e gjithë t'ja ket. Çoje, pse. Po pra, I pra, çoj ke- mua dhe e se çoj ka unë, numrin. po që është të Po kush e, unë se kam numrin E tan. kam unë, vlla, po mi çoj mua Fabi. Do vlla, Mi okej, qof çoj Fabi, mi qof Fabi mua. Po, Tani do të hapi ai me adresë shumë, me adresë të vet, me bankën e vet. Jo, ore, në emër ti hap direkte. Do shikoj atë punën e ashtu tha, IBAN-it tha, që është mund ta bëjmë. Mi fer llogaris. Po e ka, me që e ka Elmaj, ato, e ka me Elmaj atë e bankën. Pa merak, nesër të fusim në grup edhe. Ka shumë lëvizje, o, Se incredibile. dia do me bëjë më më birë, se tani ndoshta s'do dhe Ata më janë më të bë pa. më shumë, tani se. Pse është do Elmaj, se qa po bëjnë Elmaj, po man ka. Asi gjos po bëjnë Elmaj, llogari po futet. Po mirë më po them, ndoshta nuk e di jo birë. Po ja, është e bëjnë Elmaj, qa të. A do na tregoj burri i huj nesër që duhet fitë. E bëjnë Elmaj. Derisa të krye. Be morë mblodhë 1000 veta direkt, ku thash, kujtoje se është Kladi live. U mblodhën me sekonda 1000 veta, thanë plasi tani. Kam në zëzimi bashkë. Po, me sekonda 1000 veta, unë ishe të kërku se kishe pas mbyllë live-in. E i pash me 1100 kishe, i pash. 1100, e? Po, për Po, ku 2 vajtën minuta ata? që ka një ky live, 1100 u bon me sekonda. Po, është shpejt. Pa ardhë unë, pa ardhë prike jashtë, unë ishe të dera jashtë, pa ardhë ke dera jashtë, unë mlodhën njerëzit. Pa him dhomë. Ishe audiencë. Ja, vlla, nuk do audiencë, unë kam bodhën. Jo, audiencën ja u ka mbledhur Se jo. Mesia se ishte A, të ja. bë kështu, ishte të bë përpjekje për paqe. Po e vlla, merdi këtu e unë thash se shanë të lytë, shanë ka ndodhë. Ama 2 minut, 2 minut. Dalun, Ishte të bë përpjekje për paqe Moisia. I boni edhe vetë Moisia një 2000, thoj çdo të. Mirë tani pra thirri Olsin prapë, tha hajde pak tha se po bëhet nami nga Mirush Burg. Se la Kladi tha, la Kladi tha, jo shok, jo, tha, të ikim ne të mbyllim lokalet tona, tha, për çfarë, për ta shëndet, tha, jo. Kështu që ndodhi edhe herën e parë o Fabio. Vishin këtone, ishin 3000 vetë të live për shembull të nimu njerëz mu, vite njani thoshte, hajde thoshte se po plas lufta nga filani. To ikshin, u harrote ma betim. Hajde se po plas lufta nga filani. e vlla, se jam tipi tillë unë. Ja, me se tha me të kej tani, jo. E qenë i riti në atë kohë, po, s'ke ditë të intriga. Vlla, Tani në mësova. moment tjetrit kam i ma Rushi, rushin e piqet është Nazari, u poqe edhe une. U poqe. Ma këti ja po të merr fare, s'kishte faj me ato kohë, Leols. Po isha, o Fabio, po isha në paranoja më vlla. O vlla, o e di unë kam pa, o vlla. Me merr vite policia, me merrte te dhoma, a kupton? Me merrte te dhoma se isha hup shumë gjak. Vite merrte policia ke dhoma më çështjet e spitalit. Sa tikte policia, të bishin poshtë pikap une. Hajde se dola sa të moni gjaket e shani, u zhdukja unë. Sa të vija te dhomon, policia te dhoma prap. Prap te spitali, se policia më ka shumë mua bir. Se unë s'kam tash më shku që ditën e parë. Kam hia më shtjellë në qështu unë dhe më kanë morë në krah, më kanë vunë në ambulancë dhe më kanë shku në spital. Hajde vlla, hajde se të bëhesh mirë. Jo, pa e kom fjalë, unë isha në paranojë o shok, gjetë njerëz live, një njerëz është tek shumë. Paranoje, ti ishe i lam gjak po, dhimbje po, i Po qa laçe dhime, po dhime s'më bëjnë afekt as 10 hanxhar më Fabi, s'kisha dhime, kisha paranoja nga koka, jo dhime nga. Por dhimje nuk 10 hanxhar se më Po, ndarmon. ku ishe me ato kohë? Ha? Kush? Jols. Po, vlla, unë se njeh fare Klajdin, më shoh. Unë mas kësaj gjoje njofta Klajdin. Po si u fut Klajdi, qysh ishin në TikTok ti vlla? Po, vlla, Klajdi ka qenë TikTok. Shumë më përpara, shok, unë s'e kam njoft. Po? Po, Kam në dy vjet më në rrugë orte. Unë ma shumë kam pas ndjek njerëz kur isha në rrugë se sa tani që jam në shtëpi. Unë TikTok e kam Do si me dy të vjet, ke- la. Ke rrit kualitetin lale. Nuk të do njëri të rrish mirë. Kur që kur e të rua, gjuna, thë, kur... Kur rria në Në shtëpi rrugë, tani lale, po ti që rrugë. Po të flasi gjë gjë të bani, pasha zotin, e, njerëzit e TikTokut për mua janë si Se di familje. hotel, se kam pa për zotin. Sepse unë atë kohë mos më ka pas gjyt kush i lulës, unë s'kam pas dish se as si merren lekët, as se s'ni gjë, unë dy vjet kam në TikTok, unë s'kam marrë një lekë. Mu më kanë rregullu para dy muajsh, kur ka ndodhur ke incidenti ma rregullu ca çunës, unë s'kam dish gjë se si bëhen në birë. Unë kam në dy vjet TikTok, unë s'kam marrë një herë lek TikTok është. Po në atë gjendje që kishe o këtë që deshe deri. Po që do e po anë ço bukës se kisha ngel hap me gjithë buk market, bërtiti gjithë marketit u hik, rojet e marketit me vrap kur janë market unë hapshin rrugën. I erdhi ki. Se herë si jetova dy vjet orës Nazari unë, më kanë mbajt, më kanë dërgu dhe njerëz lek më shok. U hanga dy vjet unë. Unë të pa bukë shok. Se isha në budall nga trut, po jo se stomaku zot e bukë. Pa me kështu për ironi është një ky Nazari, është lagja e tij. E? Jo, jo, e po nuk ju deshte se. Jo, se është për ironi, o është jashtë për meme. Po, vlla. O është Nazari për meme, është mishi TikTok-ut të bish. Se ka i gjetë e fjalë, programu më kim do, kim duke si e menon gjithë ditën e qa me thonë ndar për me shtu famë. Janë si lagje këta kështu. Jetë na jetë. Si lagje, unë s'jam si lagje më Fabio, unë kam lagjen time. Nuk kam, nuk jam, nuk ka një pjesëmarrje në lagje. Lagje, Fjalën jeni çuna O shkon. Fabe, qeshën të lagja po ti se abe, njeh ca. lagjen fare ti më më Fabio. E ti e ke lagjen me të Në gjuhë. burë, e brezi. Për zotin se njeh fare. Jeni lagje famshme. Jo, është O Fabe, e di, e di se kishin bërë lagjen e, po me zbar, tak mbyllet zbara, si ndë me njëri lale. Që çdo atje James Bond, ç'a na trosh me këtë rrugë që? Po atë të bësh edhe unë gangsterra, dha, pse vetëm do bëni gangsterra? Se më gjeti me këtë shë. I tha shorë që të shoh, ma për gjithë si ti mos na kap në njeri, po, tha, okej, dhe shumë vemi, vari lesh. Sa kap kush në erë, se nësi Na dim deri në njëri ja ky gangsteri. Nësi dim qaf njëri. Nuk i dim qaf njëri, në më s'na bo një gjë. Unë kemi në sa halla, kena ne shok mu marrë dhe me halla të tjera. Dum lagja që të ka. Ne si kena ram qaf kujt kur kena qenë vetëm, jo tani që jena me familje, me karrocë me vete. Del na njoni aty, tref në syt karrocës. Qa thua? Që çuna është i mirë. Qa thua? Qa Jem, thua? Shqipëri t'jem belaja kur dush, o Fabio. Po jo, më bërë nuk e gjë bela e Olzin. Mo, mos më qe belaja, se unë jam çun i mirë, vllai. Mua edhe kur më dalin para, ndroj rrugën. unë. E di, e vlla, e di. Ba, e shef, prandaj rri me motor. Se ka pas tradita në Shqipëri, o është Nazari, kur burrat ishin me karrocë dhe me gra, se ka pas tradita dikur me të prek kush me Jo, të me të jo, nalu këta bukën me se të korë, dhe prekin. gjaku. Mundësisht të argjën dhe karrocë me gjithë fëmijë. Po e tani të rrafin, Tani të rrafin, pore, të rrafin tani po. ty, të rrafin gruan, ta hullin edhe fëmijën në tokë. Tani po, po më përpara Jam. nuk e ka pas traditë o bish. Po që as tani, as më vonë, as sa ta kemi jetën, o Klajde. Por e thash tani ndodhen, se ndodh këtë tip, po ndodh diku Po tjetër. ndodhi, po ata që bëjnë kështu gjonash, nuk janë burra, por janë kur ata përfundojnë nëpër kanal. Hasmin, nesër, Ata përfundojnë- para me ata- qenë me gruan. Dhe qifra, Ata përfundojnë nëpër kanale, o Klajde. Që ta shpjegoj një rast o Fabio, kthehem unë me dashurën, me unë nuk kam pas nusën më shok, bashkë 8-7 vjet më. Kthehem dibër une, sa him Peshkopi, se ka kishin marrë vesh që unë do vija ditë Peshkopi, sa him qytet, pasha Allah, kam qenë me gjithë këtan, me gjithë këtë vajzën, 17 veta në sytë asaj më kanë godit. Pasha Allah, në Dibër, mes Dibrës. Për atë zot. Edhe ka lënë një plak aty një 75 vjeç. Po, I thuaj. tha, në Dibër, tha, nuk e ka pas tradita, tha, dhe jo, jo vetëm Dibër, për Shqipëri, tha, nuk e ka tradita, tha, ku një njeri është i shoqërum, me grua, tha, nuk preket me dorë, tha. Normalisht. E kupton? Kurse mu më goditën 17 vetë, edhe ato u larguan me fjalën që tha plaku, po unë dajakun e hangra, në syt femrës që unë isha me ta. E kështu që Po, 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 ato po, burra po, Dibër ishin, po, nuk ishin minoren, ishin nga 30 vjeç e lart ishin, deri në 45 vjeç. 17 burra, e ke me fakt. Po dush tash edhe me video. Jo, të besoj vëlla, s'kemi Na vëlla. kupton. Pasha Zotin, shtatë për këtë natë sonde, mos më zbardh Po, ditën, se se nuk ka pasha familje. karakter, nuk ka karakter vëlla, se ba dot me karakter. Si pa të thënë ajo Grita Duma, servin, servil lind, nuk bëhesh. Po brother, ata që bëjnë këto gjeste, Ore, më gjuj more, pa Ke për ta qe një grua në shtëpi, më gjuj po ti nuk futen ke burrnia, por edhe këta që janë prekë vllai, këta që kanë bë vrasjen sy të fëmijëve, sy të shu, edhe këta nuk i ka bë i zoti punës, i kanë bë ata që kanë marrë lekë të për apo. Ata Ka që gjetë ra- vëlla janë Ka gjetë rastin ai më mundësin, ka e ka bë, a kupton? Po ai që e bë, Jo, lo, të qifsha fisin e të qifsha Ai që e bo për hallet e veta. ai që e bë për hallet e veta, vllai, nuk ka nevojë me të kap as me fëmijën as me gruan. Në qetë. Edhe ato që më gjujtën në Fabi nuk i njifsha asnjërin, as kisha kush, kisha sherr kurrë në jetën time në herë me ato njerëz që më gjujtën. Po e shef, po e shef, po që ata s'ka qenë ai i zoti punës. As njëri nuk kisha konflikt me të o bish. Po ata kanë botë tjerë, po. Ta kanë thënë të marrim lekët këjnë punë. Të vi Niku bosi ku pyet me çini e shok. Të kërcen drulli. Ku di ai e vllai, ai thot ka dhon banda Athina me rraf dhe me rraf e shok. Po nuk jep e urdhën Kurse- bardhë Athina kur t'jetë me gra me me kalam Sa me që gra po- me kalamaj. Po se ka telefonin banda Athina për momentin. I e dina si i ka e dina i përderisa është e, Po vlla, Me urdhën banda nga një person bandës që Athinës, dikush i di se çfarë rregullash banda, Jo, banda trakançi, lere këto. banda Athinës i ka ik truni. Kur ti iki truni, i ka thonë atyne, ku ta gjeni? Banda se se ka rregull, nëse s'ka rregull, thot, nëse ka rregulla nuk i thot që ti shko e rripe me gra me fëmijë, bjeri Po, me shok, çka tjetër ky nuk përpara, e a kupton? Se do të ketë Por vra e vllai di, tjetri. po ky, por miku, ky nuk i thot ti rrife me fëmijën e me gruan e me motrën e me nonën. Ky i thot rrife. Ky s'është për momentin aty. Se ky s'rri gjithë ditën aty është. Kapi ai. Po ja kam Ku mësuar di ai, ai thot Po. ta ta çoj deri aty. Po po të them, ai që është për atë punë, nuk di rregulla vllai, ai është për atë punë. Ku di rregulla ai? Po pra, po mu me mor, mu me më më thanë mu, banda Athina se bëje këtë gja, unë me e pa me grua me fëmijë, edhe me më thanë ki të baj, unë nuk e bëj me grua me fëmijë, edhe sikur të më thot. Dakor? E pres që ke shtëpia, të lej gruan dhe fëmijën, i them po e pres, edhe ki është dakord me ato që them unë. Po këto gjëra ndodhin në Orës Nazari, mojnë që të lekë ti ke punë të vet. Shnet. Po po po, çfarë po them? Këtë po them unë të këtë s'kuptoj. Ka i koha në 2001-shit, o, deri 2001-shin kanë ekzistuar këto gjëra. Deri 2001-shin ka pas gangstera të vërtet. Mas 2001-shit janë bërë të gjithë kështu e, për të vrasin për 30.000 euro, Për sa? për 30, 15. Më përpara veshin tritol për 50 euro, ti brëzë. E kanë ngrejtë çik pjacën tani. Po 5.000 këtë çfarë euro. tha, po ka shku, ka shku më shumë kila tritoli se sa më vdek një njeri. Hajde, Qa po valla, thash? hajde. Qa po Ke them? ku gjet tritolin tani jo. Më përpara Njeriu ka- e o gjet ti- tritolin se gjet do, është. Për 5.000 euro ti janë ngreshë në ajër 100 tesha. Po 10 vjet ka shku burgu për një kile për me të kap me tritol, 15 vjeta me vra një njeri është. Po, po, po ka 12 vjet është edhe 12 vjet është një vrasje. Ku i gjo James i këto 10 vjet, 15 vjet, po po, po luj ka veli James. Unë kam Pasha, në zot, zoti më- larg këto. Unë më dakord jam që t'isha Unë 24 edhe orë 15 ndajta vjet tjera brenda, mrena se sa çmenda ke do të ti më bëj. Jo, shok. ja. Që nejt në herë, ke ra në herë rajon o James? 24 orë ndajta për një budallaj shokun tim. Se rrinë të bëjë rahat. Ku shkoj tha hiç. Ku shkoj të marr brenda tha hiç. Hajde një ditë të punë çneu thash. Ec brenda tha. Italian të Edhe paktën ti. pa me panine tha. Edhe unë brenda. Po vlla sa vajtore tash, nik ora be. E lesht ora. Nuk Ora vite e ora kishte ngrit ora kishte ngrit frenat e dorës lale, s'lviste. Duhet t'ja kishe fut gjumë ti. Po i thashë në po të pash me ëndë, thashë për 2-3 javë, s'du të shoh më me sy fare, i thash. Se si thash gjas shtëpisën o vlla. Mora thash kam ik deri në Kroaci, thash ta kthehem vonë. Futja gjumin, po, lale. Na qeta. E qedha. Na qeta shi ku ka vajt, e Olc ka vajt mal dajtit. E ne ato pa Tiranën poshtë. Jo, jo, jam në Athinë. Na Po e një, po e njeh banda Athina Tiranën, vetëm Athinën njohin. E, kam emër unë, o, haber. Nuk e njeh Tiranën kjo, po ky ka ikë nga Tirana 16 vjeç. Sa ka që i nga Tirana, Fabio? Kemi ty nga Tirana, unë jam për Mirdite. O Fabio, Sa ka i nga Tirana? për i tha fol fol morsin, fal. Sa vjeç ke qenë kur ke ikë nga Tirana? I madh kam ikë. Sa po? A ke pas i djalë nga Puka, o Fabio? A të kujtohet një Alex Përgeci? Ku? Në aty në Greqi, në Kordolo. Qa viti? Para 5-6 vjetësh, më duket. Ose edhe ka qenë. Ma i lete kokën për t'i se pru bruket i Shqipëri. Qenë 2018-ën, vë. Ma i lete kokën për ty. Ishe pas dhënë telefon, ti e kish. Nuk e ngjova. Ti ka pas emrin? Alex Përgeci. Nga Puka. Po nga Puka që një djalë, ka qenë Tropojan ai, po le rrit në Puka, ku di gjë më, edhe ka qenë një djalë mjekër, djalë i ri. Po e ke taku? Në Itali? Jo, e kam pas në dhomë në burg Shqipëri. Prej aty të kam njohur do me thënë unë ty, që rritet të ndishte... Atë që shkreti pas e shkoj edhe malore. E ka pas dhomën gjithë me ty, O, e ka pas Fabio, të bona e dhomën aty pyetje. gjithë ti. Të bona e pyetje Fabio, sa vjeç ke ikë nga Tirana, nga Shqip, nga Shqipëria, se e ke bezdi Tiranën. E gjithë si këtë që po më thot kjo, burë. Po ku e gjeti do të atë shok ti ke Jo, kalu po se se nëse ka marrë bukë me ta, si se gjej dot. Po mos ka pas në emër tjetër Shqipëri. Po amigo, ti ke kalu 3000 veta. Alex e ka, Alex Jo, më vlla se Përgeci e shok ka. të mi, maj menun. Po ku e jo vlla, do të me e pa me fytyrë se ti me emra. Sa ke kalu ti e shok. Si era, ku Po pra, llogaris. emrat, e, Po le mos ka pas në emër tjetër. Atje në dokumenta. Ti e bush, ti e Se di di që e ka pas Greqi emrin, por në Shqipëri e ka pas Alex Përgeci, e kam pas një vit e gjysmë në dhomë, e kam pas. Por më më ta unë, ja, ta shej kontaktin atij. Në burgu? E kam pas në burg, një vit e gjysmë e kam pas. E qa burgu, thot vlla. Në Rrugëzrin. S'bëhet fjalë. Ndërsa kam marrë bukë me ta njoh. Kanë thësha në apo kanë ndalu rrugën. Po vlla, dhe është bërë rruga re nga Durrësi, s'do kënej thë. Ha? You love me? Yes. Po. Po. You love me? Atëherë, Që autostradë Jeta ishin të me bën. 90 në orë autostradë, do ta zhulajt. Po pse në 90 orë ti s'ka s'kalon as lopas del aty, Jo, o më njerëz. A rruga e Elbasanit. Limitin në 90 në orë, 100 në orë. Ç'është kjo autostradë me 90 në orë, por ç'lat nam. Del polici thotë, o lale, shumë shpejt. thotë. O James, Ku e të shku thotë. o James. Hajde në gjure. I fundit më tha mua tha me shpejtësi tha. Pa rrip tha. Dhe që derisa ike me shpejtësi tha s'ke frikë tha s'ke pse ve rripin, mirë e ke tha. Gjob tha 300.000 lekë. O vasho lale tha, ç'është kjo gjob 300.000 lekë thash. I'm big fan. ja. Stomach problem? Yes. More? Lale, ikëm pra, brother, shpërndajna, nesër po ashtu vim prap. Ikëm si janë të bëjmë po. Sa të ri këtu të zje, do zje me Fabio, pastaj më mirë, po ikëm. Okay. Ju dy, Why po. super? What soup you want? Ka Ja, forta është kjo do fol- Fabio ti bën. Sa si ishte Olsi, sa ti se Olsi tha, jo më tha, lari këto gjëra në TikTok tha, po Olsi ndëm shumë tha. Turli, Lajti, Okay. turli. Sa lajti. erdha unë tha Jamesi tha, ore Fabio. Lajti për e është të fol me. Dhe se Ashtu. mirë atë, hajde shpërndajmi. Ka hap, ka hap atë Klajti për puthën tani. Nuk ka. Kështu që ikim, gjohet, Po, në futën e prapë. prit, Notën. A Notën. ndajmë dhe në.